Prej disa ditësh në një nga lulishtet në lagjen numër 11 tek ish-merkata e vjetër e qytetit po kryen gërmime arkeologjike. Si rezultat është zbuluar një varrezë që duket si i përket periudhës së mesjetës. Por fati këtyre gërmimeve është vënë së fundmi në pikpyetje. Pas një kërkese të komunitetit musliman drejtuar Ministrisë së Kulturës, ku kërkohet pezullimi punimeve, pasi ky truall është në pronësi të tyre. Televizioni Adrianet kontaktoi me imamin e xhamisë së madhe të qytetit bregdetar Ervin Qylafku, I cili në një komunikim telefonik konfirmoi se ankesa është bërë pasi nuk është marrë leje nga pronari, I cili është KMSH. Kjo tokë ka qenë më parë vakëf dhe I përket komunitetit musliman shqiptar, sqaron ai. Problemi qëndron që punimet që po bëhen përballë me postën janë në tokën e vakëfit, që e cila është pronë e komunitetit musliman. Dhe komuniteti musliman ka bërë një ankes pra Ministrisë e Kulturës për pezullimin e aktivitetit që bëhet dhe kërmimeve, sepse nuk është marrë leje nga pronari I cili është KMSH-ja. Përfaqësuesi I këtij komuniteti në Durrës, Imami Qylafku, shprehet se mënyra se si do të procedohet në vazhdim varet nga përgjigja e Ministrisë së Kulturës. Ditët në vijim pastaj do të shikojmë se çfarë rezultate do marrim nga ose çfarë përgjigje do marrim nga Ministria e Kulturës. Imami Qylafku lë të hapur mundësinë e vazhdimësisë së punimeve, por fillimisht palët duhet të ulen për të folur. Në vizon ai. Është mundur hapësira për gjetjen e një marrëveshje? Edhe mundet, por se fillimisht do të bëhen, në vend do të ulen të dy palët. Palat që është që kanë pronësi tokën dhe palat tjetër që është interesuar që është ministria apo institucioni për kafës që përbën gërmimet. Gërmimet në këtë hapësirë janë planifikuar të vazhdojnë rreth një muaj. Në përfundim të tyre, lulishti është parashikuar të kthehet në gjendjen fillestare.